Amanetin po ja sjellë në vend. Ish luftetari ushtrisë lirimtare, Lumni Gashi nga ngucati Malishevës, që vdiqë të enjtë në Gjermani, kërkesë të fundit kishte që trupi i tij të pushoj në kompleksin e dëshmorëve në Koshare, tek bashkëluftetarët që i ranë dy dekada me parë. Gashi nga 2009 vuante nga një sëmundje rëndë dhe pati disa ndërhyrje kirurgjike. Lumniu në këtë betejë plagoset nga copëzat e granatës për të bartur tërë jetën plagën e lirisë. Sipas specialistëve të mjekësisë, nga copat e granatave të marra në Koshare, Lumni Gashi diagnostifikohet me kancer. E plagën e mori pikrisht në ditëlindjen e tij të 21, me 25 maj 1999. Dhe Lumniu si gjithnjë ishte në ballë të luftimeve dhe operacioneve goditëse. Dhe pikrisht këtë ditë, ditën e datëlindjes së tij, plagoset nga goditjet nga prellët e artilerisë së armikut në Nofull. Fjalët e bashkëluftëtarëve e ish-eprorit të Lumni Gashit për të bëmat e 44 vjeçarit në kohë lufte, për familjarët janë lehtësim dhimbjesh. Sot ndjejmë dhimbje, por nga ajo që pam, nga ajo që dëgjuam këtu nga ju, dhimbja na është bërë një pikë uji në oqeanin e krenarisë. Dërsa për të nderuar ish ushtarin e UÇK-s, këtu erdhën edhe komandantët Rustem Berisha e Anton Quni.